Gonçe Bojagji, e njohur në të gjithë botën, Nën Tereza ka jetuar rreth viteve 1932-1933 në këtë banesë, e cila i është rikthyer pronarit të saj, por që e vënë në dispozicion për të bërë një muze me disa foto dhe dëshmi interesante të Nën Terezës. Ndërsa sot, teksa na ndan vetëm një ditë nga shëntërimi i saj, ceremonia e cila do të zhvillohet në Vatikan, ne kemi ardhur për të vizituar banesën ku ka jetuar Nën Tereza. Një shtëpi e thjesht, ashtu si kurse jeta Nën Terezës. Tonin Prela është një burrë në moshë, por që kujdeset me dashuri për gjërat originale që familja Nën Terezës la pas ikjes së saj rreth vitit 1933. Se ka dhe disa pjesë që ajo i ka lënë kur ka ikur familja e Nën Terezës. Për ne kënaqësi e madhe, si sot po i afrojmë edhe inaugurimit të shëtrimit të saj, që shëtë nesh. Muzeja është, dhe më thonë, rreth vitit 30 që ka familja Nën Terezës, ka jetuar në këtë shtëpi. Edhe kohën kur kanë ikse, kanë lënë disa urendit tyne. Është kënaqësi e madhe, jo vetëm për mua, si kam pas nërin kjetë jetu kjo familje, por për gjithë Shqipërinë, marë popullin shqiptar, kudo që janë, si një si Nën Tereza të banë shëjtëresh, është një mrekulli për ne, e një mjaftësi të madhe bile për këtë shëjtërim kësaj. E ka rekonstruktuar banesën duke e kthyer në një muze, por pa humbur as pak vlerat e objekteve që mban. Por ndjen keqardhje kur kjo shtëpi nuk mban as përkrahjen e institucioneve dhe as nuk ka vizitor të shumt, pasi njihet shumë pak. Megjithatë, sërish Tonini nuk e humb dëshirën për të kujdesur. Jo në interes kush e di për shembull, dhe se vinë ata pelegrin që janë si mjekun rrugën e Nën Terezës edhe vinë, si më thënë, kështu jo nuk ka pasnë. Po e maj me qefin më të malë, nuk ka, as shpërbim, si nuk i marim kuj, veç qatë do në milan kush për nejtë me. Ja, në ashtë kënaqësi e madhe që në shpin të në ka jetu kjo familje. Gjithë shka, që nga fotot e familjes, tek letra që Nën Tereza la me shkrimin e saj, e deri tek shtrati ku flinte, gjithë shka jeton ende në këtë shtëpi. Antari i lagjes i ka jetu në periudhen kur familja Nën Tereza kanë këntu dhe kanë pas një mardhanje. Teksa në ndanë vetëm një ditë nga ceremonia e shëntërimit të Nën Terezës, kjo banesë është vula e kujtimeve originale të saj.